Po tut me ndru kiri. Falë se njeri, më shumë lasë të. Mirë se erdhët, tim flotra. Ja pra, sot jemi rikthy me diçka special, diçka të re, diçka ekstremne. Diçka papagalli për mas. Un çart papagalli. Sot kena me lujt Need for Speed. Si qenit e po dhe vetë sugja, ka qenit tripat kerave. Kerave. O, diçka, tërta mërta. Un i maj forti. My 40, s'ka my 40 zone. My 40 zone, s'ka. Dijete. Që? Edhe mos t'arena me cek, ti pëshur ma lark se kejt. E pëshuri. Life. Life, a ka. A life, se dira. Life, a ka. Nuk e di, nuk e di. Veç se tash jemi me Golf 3-in. Jemi duke luajtur. 3-in. Kada se e të shorte të staturë, kada? Se një skaloja. Space në shumë të shumë të shumë. Ja, ja. Ose escape. Qe. Për se kanë puf. As loja. Po të shka gaz mi dhombe. E shka të shme po këtë loj? E në këtë loj e kije me kry misione. Po ma farë misione ki me kry. Misione me bo mapën. Edhe misione t'i ki për shemull me bo tërka. Tërka me bo. Edhe jo, në ta se kime qëru kompira, në të forspit. Pa, në ova kompira me kjera tjerë. A më vesë se kjo pak si lartë, në? Po më... Po ne... Në? Hajde, bane dikur në të forspit. A dikur... Se u teshka me shkue. Ku me shkue, dhe vjo? I kina... 1 km me vozit. 1 km? Pa. Për me hinë tërka dhe me tërka? Për me hinë tërka. Ajde, shkoj në hinë tërka. Ajde. Golf 3-shi. A janë njësi tërka? Jo, tërka nuk janë njësi, po... Policia. Policia. O, policia, me katia. Policia, policia. Policia, policia. Ato është për milicisa jo? Milicia jo. Adit? Ato të të pime. Adit? Shka, adit. Po shefëm. Pse me? Adit, baba e mi ka fajt. Aha. Baba e mi pat fajt, adit. Pse i pat fajt, baba e ti pëse ki tesh. Shka lirë. Nga ke fajt. Nga u? Shka me këtë në qitë. Ja, është ja listë të pra. Ja, është ja. Ha? Ja. Jo, së ditë, të dëshu e ditë këtë loj. E pësë se në iska? O, klasë të pra. Ajë, ajë. Së ishte ndërë. Ja, ja. Të shumë të këtë qëtë. Po, të po tërka me vejtë, ma se të e po. Ja, nuk është, nuk është që këtë. E, që që këtë ka të shumë. E i start. Dhe kjo tjetër. Tash, a me... Po... In. Po e akseptoj. Thot... Me golf dysh do me votër ka? Po. Po. Po ka me kjo njësh. Qe, me këto kjera tjera. A, është njësh? E, me golf njëshin, une tërka baj. Ajde, tejtin, si zakonisht këto mlojnë i fundë. Se i din që unë jam maj forti këto. E mdojnë i fond që janë... Jo, unë menoj që ty e ki ka përci dhe matë forti. Që ti i maj forti, ama ty e ki ka përci dhe vetin pak. Dhe me thonë, qasi një vejti ki mëri. E vetë që ka e ka vëndë, të rëspiti një vejti e ka... E ki kalu edhe vetin pak. Një met, përmi një met ki da. Alla në po, alla... Ram dikush mua me bo kështu, si ti. Ram da. Kemi njetë pare. A ke dishime të pare? Në të kipo këtë këtë të lishtë. Si se vëmë të fotë? Janë, pësë mënësh. Ska. Ska me da. Oh, në gutë.
Sigur, po... Nu no, nu. No. Sigur, nu. No. Ce? Am tu văzit. Cu Iana ta. Ian Hup. Ian Humbul. Ian Bimbilon Gönceli Barışta Adetmez Yalvar Zi. Aski Radin Kera. Ha? Da, evet, çok Radin Kera. Oh, oh, wow. Oh, far, deshje ke vol, let shko. Oh, e po më doke. Apo mirë, mirë që jam gjo. Mirë që jam gjo. Erbega ki, erbega të fort. Erbega të fort. Që, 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 shko, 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 shko. A, pështoj për një, ka që. Oh, që si të vozit me kia. Ajde, shkoj, shkoj me një po. Nukve! Shkoj me një po, ajde, vo, puk. Puk i pasha. Wow. Shkoj me një po, puk. A dhe sa ki me vozi? Edhe një mile. Sa? Edhe 10 km. Po hupe. Po. Më vozit që kësha? Kukje. Të kalurë. Klar. Pejl, kejl. Au. Au, i blokuzon. Qiku, aje, ka kalu në fona. Pasha, lajnë, pa ka kalu. Le. Aje. Yes! Finish line, first place! Suqa! Suqa! Ashtu, shë kështë të tonë? Tonë, pa, ha? Shka të nëpë, shëtaj? Oh, for two, carry, jump! E të më thëmë, dash, tërke me pare kryte. E kryte. Challenge tjetër shka? Challenge tjetër është me krya pet. A më duhet me shku të shkjo të shka me shkuaj. Të shkjo të shka me shumë. Okej, shko. A me shumë ljarë është. A, nuk e shumë me bërë, shko. Majde. Shumë ljarë është, ne? Mrina! Qenë shko. E, pra, tani, hinëm për du të me ndru kerin. False njeri, me s'mo lazra. Kerin du të me ndru. Kimrije, kalzohu kimrije. Kina mri, kina hip. Kina hip në kjerë, tri. Te, kina ardhë të eventi që duhet me bërë. Me gondë ishin staqet kërë? Ha? Ja se, tash jemi off-road, jashtë asaltit. Aaaa. Tash jena në desert. Vunë zdi pëse mërë që të lërë kime hu. E, më këti jasë. Ba, shumë i lejshme, shumë i lejshme. Te, a po. Qera, pa. Ja, e hu për që të lërë. Kush be hu, bebe? Shko mi të qate. Ha? Shkone ti. Ha? Waaa! Janë izi platra! Me më pengue! Platro! Tu! Ditin ven. Si po shkone të i pari. Si po shkone të i pari. Pa kjeri paska shkone. Shkone fort e ka. Ma fort e te. Dhe me këma të portër të e ka për cena, po? Po, normal. Au dhe... Ako me nëjë sport që je i dyjtë, për lojstë, no? Ja. Dyjtë, s'ka shokët, kur njëtë s'mu është më kone i dyjtë? Oh, ti tukë kejtë. Të vëjtë e pishtë? I vëjtë, jo, më pëllë. Au dhe... A me diçka. Se të marrë bërë qime. Kje stazë? Kje stazë? Kje t'i pëngojnë shtë t'i? Kje cene t'i pëngojnë t'ishtë? Se atë hu bërë edhe... Sa t'ja bërë qepi në qka. Pashka, lajnë hu! Lele! Beat auto lock. Ta ka do. Ama kshera ve. Po hajt keri, fort ke hajt. Kshera ve. Nise. Ja kaj ve lame kshera ve.
Ajme qenë ndroje kejtë, najtë. Po s'kam, që fitim që këtë e kam. Restart, më lip me... Edhe njerë, po mora, mora dhe me qenë. Me hup edhe qëtë loj, me hup ta noli video, ta dish. Aj, edhe i rëmbete shapet luzer. E po bro, unë e kam kerit 155, a këto kerat janë kitë 170. Shpecija. Po pa e fitu se lanë. Ki me hum, bapet. Ajde e shumë. Qërë është? Ki mu... Ki mu se ari ojë e shumë. Qërë është? Qërë është shumë? Sa të përmi të shumë? Qërë është të përmi? Ndë shumë i prishë këna që? Ai... Para rësi e... Kjera vesh taj... Ai ti po? Mom nuk ishe? Jem ti po, që e për mas? Për mas, nuk ishe mo? Ai, në hartë jem ti po? Në hartë? Po. Po ishe momentalisht, nuk ishe. Për pak ko nuk ishe mo? Ai... Ski mi po mo? Edhe ju shka një te e këshirë. Ai një ti po në mom? I shqipni momentalisht. Se mësaj si shqipni. Po së një hum kurbi më apës. Kurbi më apës një, peq, asnja. Au, e që ishte vod me një... Nej, dhe ishte që pa iri me të kallu më krej. Pa iri? Po. Pajri, s'ka pajri këto. Kosh, alko kosh. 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 Iho, ketë iho. I hupa pi mapës i hupa. I hupi unë pi mapës i hupi. Po në të parën jo ashtë lova. I hupi unë pi mapë i hupi. Oh, mission success! Yes! Mission? Oh, ishte unlock. Dhe me tha, marat e që kjo me shku. Da më thamë, kjo është challenge i fundit, ha? Challenge i fundit. Ko e kjo me shku? Që këto. Ok. Ja? Ja, për kërë të bërë, pëso? Pët, që shmo? Tell you what, beat me and I'll tell you where you can find a derelict. Name the time and place. Challenge i fundit, ha? Challenge i fundit. Këto janë matë fort. Se sa këta qërët. Se shkon ma fort e ma fort. Ma fort e ma fort. Këto është e stashlëj një metë, po? Ja, këto. Këto është të ashlu, me to? Këto është të stashlëj. Unë e s'ju ashlëj këti me. Këtive zbanë një ashlëj se këto. Po e sa fort këm shku. Ok, tash... Tash kam rritë e challenge i fundit. Tash omi, a kam e kry challenge-in e fundit pa humbje. Pa humbje. Edhe pse zbesoj. Ooo, me glavlin. Ooo, me glavlin. Po ta shokmi, që nuk i e i fundi, barabar i, se po të gjeshe arsye, jam i fundit, ja, shtu e u kështu. Sa e barabarina. Shtu e një barabar. Po më kjo është me këtë sa. Po momentin i e para. Këtë se në në opshën për një. Ka me t'hup kipi më apë, në vesh një kikë se bërë edhe qashë. A dhe më se prish të kima, sa? Oh! Had to off-road out of there when they spotted. That's amazing. Wait, for real?
për pak. Well, look at that. I'm already ahead of you. Got it. Ah, shkoll. Jere, shkoll. Oh. Koncentrimi bini vet. Ima laj tista një ratke. Ha? A, ma. A më unë edhe foli edhe... Edhe koncentrimin e kam edhe foli. Ku jeni fanë sa ajni mira një shkeni të bosh. Shnosh ratë, unë jam mirë, jo. Si i kini hovët. A ka diçka të re, as ka diçka të re. Sha kini mu falit, a kini mu falit në isena jo. A, i kik shumë, i kik. Ha? I kik shumë. Taj, e kom propunë me ik. Alav, alav, kolpra, po në të skrit, i e i pari, për që t'loja më. Po në të fjera për t'je, mus, si pavë dhe që e hupë në loja. Si me glamin. Në glamin në janë të fiti, glamin. Ato pishpirika janë kanë ta. Po ma, hupe. Për të shpirikave. Ama ka shlur, bro. Ma shto. Ka të cim glami, të e? Ti nga fiton me, dhe më ne fiton me. Aaaaaa, ha ha. Glavni, ku je, glavni? Ajde te baba. Kaj ste papi? Ec papja! Ja pra, shikues, une nuk upi, une veç fitoj. Edhe tash një nitro për më pengon alka, por edhe... Por është e kotë. Edhe... Qire, qire, pasi! Qire, pasi, pasi! Pasi, pasi! Pasi! Qire, qire! Fitu, fitu, më pasi, ku fitu, Ja do më ta preznal për qëto. Këtë 65, ashtu unë e 100 në kënë këtësie. E so se daily challenge, e? Ja, kjo është misionet. Nuk janë ditë. Misionet, të është daily challenge. Ja, kjo është misionet. Mission success. Edo. All out goft. All out. Hajde. Liga, o new car. Ma ka dhon një kërë 3, se këto janë matë fort, edhe ma ka dhon New car unlocked, dealership, oh, golf, qëfar golf i kjo këtë i Oj, kështë qëfar kërim ka dhon, Fordin, Edhe, qëka u bë kjo? Kjo u bë se, loja, ashtë pra A u këtu mision ka? The night wait, best car Your car 170, recommended 170. E të po? Duhet me pos 170 kerin, a une e kam 170. Dhe me thonë këto qirë, 170 e kanë ma shumë. Dhe me thonë, unë jam maj fort. Maj fort jam. Edhe? Kino klipi është kjo, shpesë që ju ka pëlqy se mos u duru kjo si janë njëzme, këto në maj fort, janë maj fort, janë maj lishti. Edhe, shifim videot e tjera, mos arroni me jabu Qëtu subscribe, qëtu në altë. Qëtu në? Qëtu subscribe. Pa. Qëtu post like. Like, në keni këtu post. Qëtu që dalin videot, qëtu që dalin videot, mundi me himi i këshirë videot e tonë. Po, që qëtu, një, di, mundësh, klikojnë. Klikojnë. Pa. Hine. Ose këtu post e keni subscribe me ba. A, hine. Pa. Hine, ta. Ok.